një transmitim që Sheikh Albani e konsideron zinxhirin e këtij hadithit si zinxhir të mirë, që e transmeton Imam Nesaiu, i cili thot: Ishna me pejgamberin Allahut Uqbet ibn Amir, i cili transmeton dhe thot: Ishna me pejgamberin Allahut që i prishna devës pejgamberit Allahut. Dhe pejgamberi Allahut më drejtu dhe më tha: Ja Uqbe, apo hip në devë. Tha shijoja Rasulullah. Pra pejgamberi Allahut ishte i bër, unë e hecme. Pastaj përzditi, më tha: Ja Uqbe, apo hip në devë. Tha shpostosht apo bajnë më katë që s'poj përgjit një pejgamberit Allahut, tha shpohip. Tha i papak, e pastaj i thash ja Rasulullah po zbrit. Vetëm për ta përfil urdhin e pejgamberit Allahut. Ta pastaj e ula devën, hipi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pastaj tha pejgamberi Allahut më drejtu dhe më tha: Ja Uqbe, a të mësoj për disure që nuk kanë lexuar njerëzit, sure më të vlefshme dhe më të mira se këta? I thash: Po ja Rasulullah, më njëfto. Tha: Ma lexoj kul e'udhu bi rabbil falaq dhe kul e'udhu bi rabbin nas. Pastaj arritëm kohën e namazit, zbriti pejgamberi Allahu nga devja dhe falëm namazin. Dhe në namaz i lexoj këta dy kapitina: Kul e'udhu bi rabbil falaq dhe kul e'udhu bi rabbin nas. Pastaj tha vazhduam udhtimin dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më drejtu me këto fjalë dhe më tha: Ja Uqbe, lexoj këta dy sure sa herë që bjen me fletë dhe sa herë që zgjohesh. Pra nën kuptoj se njeriu nëse zgjohet nga xhumi është mirë që ta përmen Allahun azza wa jall dhe ta ban ato lutje të cilët i lart përmenën. Dhe mundësisht t'i lexon kul e'udhu bi rabbil falaq dhe kul e'udhu bi rabbin nas.